Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Lojet e vendbanimeve të njerëzve. Ekziston kjo jetë, kjo botë, pastaj është stadi i dytë i jetës, është jeta në berza, dhe në fund është jeta pastajve. Në këto tri jetëra, ekzistojnë njerëzit apo kategoritë njerëzve. Besimtarët, jo muslimanët, edhe munafikët. Besimtarët ndahen në dy loje, në dy kategori. Në besimtarët e hershëm, që janë më të afërtit e Allahut subhanuhu teala, dhe pastaj në besimtarët që janë të djathtë, të cishuar në Kur'an. Allahu ju shpëton.